Rikthehemi bashkë në transmetim të drejtë për drejtë. Ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri është njohur me akuzat nga prokuroria. Ndjekim deklaratën që ketë për median. Është bashkëbisedimi që ka me gazetarët. Zoti Tahiri, një pari ish-ministri i cili akuzoni zyrtarisht për akuzat kaq të rënda siç është ajo e trafikut të drogës. A keni ju një koment për këtë, për faktin që kanë kaluar më shumë se një vit e gjysmë nga mund? Jo, në fakt, akuza ishte më rëndë se kaq. Ishte trafik droge, krijimi i grupit strukturuar kriminal, kryerja e veprave penale në kuadër të grupit strukturuar kriminal. Unë besoj që nuk më vjen më njëri tjetër, po mbas Aldo Bares, ndoshta jam i dyti me këtë akuzë. Nuk është se ka një surprizë të madhe. Prokuroria e komanduar siç e nisi ashtu e bitisi këtë histori, kështu që pavarësisht nxitjes që kam nga brenda për t'u marrë edhe me këtë histori, nuk dua të merrem me drejtësinë, dua ta respektoj deri në fund për sa kohë jam në këtë situatë. Kështu që komenti im është do vazhdoj të shkoj drejtësisë deri në fund edhe duke besuar. Ku flisni për prokuroritë komanduar, keni fjalën për prokuroritë të ndikuar politikisht dhe nga cila anë? Gjo, kjo historia ime lindi si një proces politik dhe kur themi komanduar kam parasysh politikën, krimin dhe drejtsin që janë aq bashkë sa që është edhe ati, biri dhe shpirti shtrejnët. Kështu që nuk janë ndarë ende dhe unë po e shoh. Nuk kam parë asnjë, do shoh në vazhdim. Tahiri, të gjithë personat e pandehur për akuza të kësaj natyre, pra trafik narkotikësh në kuadër të grupit e tjerë, janë personat cilët mbahen në masën arrestit me burg nga kjo prokurori. A keni ju frikë se mund të ketë një kërkesë të re për arrestimin tuaj nga anë e prokurorisë? Mua nuk më frikson gjë përveç të vërtetës. Jo, nuk thashë ajo friksona. Në kuptimin që a mendoni ju që prokuroria për shkak këtyre akuzave të rënda që kanë ngritur mund kërkoj? Nuk më intereson se ç'bën prokuroria, nuk më ka interesuar për asnjë sekond. Më intereson vetëm e vërteta dhe fuqia që kam vetë për të shkuar deri në fund pa pasur nevojë për askënd përveç asaj që jam unë, asaj që kam bërë unë. Unë di që ky është një proces i turpshëm. Politik nga fillimi deri në fund, i komanduar nga fillimi deri në fund. Unë jam mësuar me vështirësi, kështu që nuk besoj do të kem problem të dal dhe kësaj. Zotë Ajrim, lejon të bëj dy pyetje. Procesi montuar politikisht, por nga cila anë e politikës kur qeverisë majoranca nga ku ju keni dhënë kontribut maksimal dhe e dyta, shpresoni dhe thoni do shkoni të vërtetës deri në fund. Cila është e vërteta juaj kur sot akuzoheni për trafik narkotikësh, grup strukturuar, pjesëmarrje në grup, çfarë duhet më për të kuptuar një të vërtet? Po, të lutem përgjigje për të dyja. Po, e nis nga e para, mos u përpiqni të gjeni në fjalët e mia mesazhe si ato që keni qef ju. Në fakt ju flisni me koduara e kështu me radhë. Unë nuk kam asnjë mesazh të koduar, nuk kam asnjë marrëdhënie toksore me askënd. Unë jam shumë i drejtë për drejtë dhe nuk kam as kohë dhe as fuqi të gënjej apo të merrem me të pavërteta. Mirë, kush është ati biri? Ndërkohë sa i takon pyetjes dytë, sigurisht që e vërteta ime është komplet e kundërt asaj që mendon prokuroria. E nuk kam nevojë ta them unë këtë. Një prokurori shumë serioze dhe shumë profesionale siç prokuroria antimafias italiane dhe gjykata atje më dhanë drejtë dhe thanë që Sajmir Tahiri nuk ka pikën e lidhjes me këtë histori. Ndërkohë që për prokurorin këtu unë do isha brenda 24 orëve i arrestuar.
Dhe të gjitha faktet që keni dëgjuar deri më sot, është prokuroria italiane dhe gjykata italiane që ju tha këto janë të pavërteta. Dhe ju mendoni që nuk mjafton kaq për të kuptuar se sa politikisht është rekomanduar kjo histori? Po nga kush? Zoti Tahiri është folur ndërkohë që Sajmir Tahiri si ministri i brendshëm për 4 vite disponon materiale kompromentuese dhe shantazhon zyrtarët dhe nivelet e larta të politikës. A dispononi ju materiale të tilla dhe nëse po, kur keni ndërmend të hidhni në publik? Këtij vendi kaq të vogël i mjafton babataku me çantën e zezë, nuk ka nevojë edhe për Sajmir Tahiri. Zoti Tahiri, a keni një përgjigje kryeministrit? Un kam vetëm ndërtetën time. Dhe kaq më mjafton për gjithçka. Kur do havet e vërtetë, a keni mbështetjen e kryeministrit Rama i cili po përcjell mesazhe për t'ju kërkuar falje ashtu sikurse ai ka cituar? Se dëgjova pyetjen. A keni mbështetjen e kryeministrit Rama i cili po përcjell mesazhe për t'ju kërkuar falje? Nuk më duhet fare. Pse nuk duhet? Mua nuk më duhet mbështetja askujt, mua më duhet vetëm e vërteta ime. Kur do havet e vërtetë. Dhe nëse ju nuk e kuptoni sa e rëndësishme është kjo, dhe sa rëndësishme është betejë e një njeriu për të vërtetën e vet. Dhe nëse ju mendoni që në këtë vend duhet patjetër mbështetja dikujt, duhet patjetër suporti dikujt, duhet patjetër të jesh te sjellja politike e dikujt, për mua keni gabim. Unë ja dal edhe pa këto, me çdo kosto dhe me çdo shmim, dhe do ja dal. Zoti Tahiri folët për acin, birin dhe shpirtin e shenjtë, cilët janë? Hajde. Mirë, ka qenë ky komunikimi me gazetarët, ish ministrit të brendshëm zoti Tahiri, që në fakt është njohur me akuzat që prokuroria ka ngritur ndaj tij dhe ka çuar në gjykatë dosja ndaj ish ministrit, mbriti në gjykatën e krimeve të rënda, por se çfarë përmban konkretisht ajo, do të lidhemi tani drejt për drejt me kolegen Klodiana Lala. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Nisida. Në orën 13 të ditës së sotme, ish-ministri i brendshëm Sajmir Tahiri e ka përcjellur pragun e prokurorisë për krime të rënda. Këtë herë jo si person nën hetim, po si person i pandehur dhe mbërriti në zyrën e prokurorit Dritan Prenqi për të njohur prej tij dhe Vladimir Marës, prokurorit të dytë dhe Arend Çelës, prokurorit të tretë të dosjes, nga akuzat e rënda që rëndojnë mbi supe. Konkretisht, Sajmir Tahiri akuzohet nga prokuroria për krime të rënda për akuzën e trafikut të narkotikëve, kryer në bashkëpunim në formën e grupit të strukturuar kriminal, krimi të grupit të strukturuar kriminal, kryerjes së veprimeve përmes nëpërmjet grupit të strukturuar kriminal dhe akuzës së fundit atë të korrupsionit. Zoti Tahiri mbërriti në gjykatë dhe në prokurori sepse është e njëjta godinë, në fakt i shoqëruar nga avokati i tij Maksim Haxhiaj për të qëndruar për afro 45 minuta në ambientet e këtij institucioni, aty ku është njohur me të gjitha provat e faktet që disponon institucioni i akuzës dhe që shpreson të provojë në gjykatë akuzat ndaj njeriu që drejtoi për 4 vite me radhë Ministrinë e Brendshme e që është konsideruar në fakt nga kryeministri Rama si ministri kampion për një kohë shumë të gjatë. News 24 disponon dosjen Tahiri, besoi në këto momente po shfaqet në ekran. Ajo çfarë ne kemi konstatuar nga një lexim gërm për gërm, prokuroria për krime të rënda i referohet në akt akuzën finale të gjitha përgjimeve të bëra publike edhe më herët për rastin Tahiri përgjatë më shumë se një viti e gjysmë hetime të nisura ndaj tij që nga viti 2017, pra tetori 2017-s, kur prokuroria për krime të rënda pas nisë si një hetimi kryesisht kërkoi arrestimin e zotit Tahiri në kuvend që në fakt dështoi më vonë dhe bëri disa përpjekje për të arrestuar atë, por pa ja dalë mban. E pyeta personalisht zotit Tahiri nëse kishte frikë nga ndonjë arrestim i mundshëm, referuar këtu faktit se të gjithë personat ndaj cilëve rëndojnë akuza kaq të rënda nën masën e arrest me burg ose në raste kur ata nuk arrestohen nga policia, renditen në listën e personave të shumëkërkuar, sikurse është edhe rasti i tre zyrtarëve të lartë të policisë së Vlorës, Jael Çela, Sokol Bode dhe Gjergji Kohila, të cilët në fakt do gjykohen në të njëjtën dosje me ish-ministrin.
Por zoti Tahiri refuzoi të përgjigjej kësaj pyetje, duke thënë se nuk ka frikë nga asgjë, por sepse do të punoj dhe do të përpiqet të shkoj deri në fund asaj që ka konsideruar si e vërteta e tij. Nëse ju e dëgjuat me kujdes dhe opinioni publik e dëgjoi me kujdes deklaratën e zotit Tahiri në dalje, ai në fakt u duk sikur përqoi disa mesazhe të koduara kur foli për një trinom, për atë që tha biri babai dhe shpirti i shejt, biri ati dhe shpirti i shejt, ishte pak a shumë duke përdorur edhe termin fetar, por nuk pranoj të fliste për emra konkret, tha se nuk do t'ja di as pak nëse e gëzon ose jo mbështetjen e kryeministrit zotit Edi Rama, dhe gjithashtu tha se është i vendosur të provojë të kundërtën e akuzave të prokurorisë. Por nëse i rikthehemi sërish dosjes, po relatoja dhe po raportoja konkretisht faktin që në dosje janë renditur të gjitha përgjimet telefonike të kryera dhe të realizuara nga autoritetet italiane, që janë të njëjta me ato që janë publikuar edhe më parë për dosjen Tahiri. Ajo çfarë duhet evidentuar e me sa duket është edhe guri fort i shahut që po mbahet nga prokuroria për ta nxjerrë në seancë gjyqësore në procesin ndaj zotit Tahiri, lidhet pikërisht me tek faqet e fundit ose më saktë ato që konsiderohen kërkesa për prova ku prokurorët kanë renditur disa prova konkrete ku flitet për disa sekuestrime dhe këshyrje në aeroportin e Rinasit apo edhe disa dokumentime të udhimeve të ndryshme të zotit Tahiri dhe familjarëve të tij. Mbetet për të parë se çfarë janë konkretisht këto prova, por megjithatë për ta përmbyllur, Sajmir Tahiri bashkë me tre ish zyrtarët e lartë të policisë së Vlorës, Qela, Bode dhe Kohila, pritej që brënda pak ditësh të përballen me gjykatësen paraprake Liliana Baku, e cila do të vendosë përfundimisht nëse dosja Tahiri do të dërgohet për gjykim në themel, pra nëse ai do të përballet me drejtsin hap pas hapi, apo do të vendosë për pushimin e saj. Pra është edhe një moment tjetër i radhës që Sajmir Tahiri do të zhvillojë betejën e tij për të me sa duket për vërtetuar atë që e konsideron të vërtetën e tij. Nëse ndodh që të kaloj dosja për gjykim, atëherë do të fillojë shqyrtimi në themel dhe do të shqyrtohen të gjitha provat dhe faktet një nga një. E nëse gjykata vendos ta pushojë çështjen, atëherë përballja e Sajmir Tahirit me drejtsinë shqiptare konsiderohet një kapitull i mbyllur. Po nisita? Faleminderit Klodi për informacionin e detajuar që përcolle. Faleminderit juve.